Dy dit pas shpërthimeve që përgjakën Ankaran për qeverinë turke, dyshimet kryesore bien mbi shtetin islamik. Ndosë asnjë grup nuk ka marrë përgjegjësinë për sulmin terrorist, hetimet janë përqendruar tek militantët e ISIS. Kryeministri Ahmet Davutoglu tha se shpërthimet janë kryer nga dy kamikazë meshkuj, të cilët nuk janë identifikuar ende. E ndërsa Turqia mban zi, bilanci i viktimave është rritur në 97 dhe të plagosurit e kanë kaluar shifrën 500. Sipas kryeministrit, sulmi ishte përpjekje për të ndikuar në rezultatin e zgjedhjeve parlamentare të 1 nëntorit, të konsideruara vendimtare për qeverinë e presidentit Erdogan. Pavarësisht situatës që po kalon vendi dhe alarmit për ndonjë sulm në mitingjet e aktivistëve pro-kurde e grupeve civile, data e zgjedhjeve nuk do të shtyhet. Partia pro-kurde HDP po merr në konsiderat anullimin e mitingjeve, pasi shumë prej viktimave të shpërthimeve ishin aktivistë të saj. Masat e sigurisë janë shtuar për të parandaluar ngjarje të tjera të rënda. Zhvillimet e fundit nuk i kanë penguar forcat ajrore turke. Të nisin sulmet ndaj partisë së punëtorëve të Kurdistanit në Turqi e Irak. Qeveria refuzoi një armpushim të shpallur nga kurdët dhe goditi pozicionet e tyre.